lërë takim kur të lasësh me mua. Ose, pa të ashtë që s'kam ko më marrë me ty. Lënë një takim edhe flasim për të gjë. Shiko, a, kjo është një problem i cili do pak ko, duhet të ulem në zyrë edhe të atë diskutojmë. E ke problem që ta lem një takim? Hej, shiko, a, kjo problemi jotë në duket shumë serios edhe mendoj që e meriton që neve të kujdesemi që të lem një takim për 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 të folur vetëm për këtë problem. E ke bes di që lejmë takim. I keni dëgjuar këto shprehje? Këto shprehje janë disa shprehje që mund t'i keni dëgjuar ose jo, por janë shprehje profesionale. Përgjithsisht njerëzit, të cilët e marrin shumë seriozisht atë që ti thua dhe janë vërtet njerëz që duan t'i futen thellë problemit tënd dhe të t'japin një zgjidhje të problemit tënd, atëherë ata nuk po të silen kesh me ty, mbase mund të ketë tonin e gabuar, mbase mund të ketë uh, gjestin e gabuar, mbase mund të ketë shumë gjirët e gabuar, por në thelb, ky personi po të thotë që shiko, hej, unë dua të të ndimoj vërtet, edhe për ta vlerësuar vërtet problemin të neve mund të ulemi dhe ta diskutojmë vetëm të problem, se të ta një nuk jam ko. Për shumë, kam një problem me biznesin, kam problem me shqitjet, edhe ajde të diskutojmë në kafe, apo në parti. Jemi në një parti, jemi duke dëgjuar trajnim të bukur aty, oh, oh, hey, shiko kam problem shi, ti si ta bëj. Kjo është problem serioz, ne duhet të ulemi dhe ta diskutojmë këtë gjë. Ose shiko se kam problem me komunikimin, me kam problem me familjen, kam problem me burrin, me gruan, me fëmijët, nuk po më hesin shkollë. Hey, men, nuk kanë gjëra që mundet, janë gjëra shumë të thjeshta që mund t'i shofësh në sipërfaqe. Por nëse dikush, një miku i jot, një, një, kujot, një një riu personi jo shumë i afer, thotë, e shiko, a lëmë një takim që të flasim për këtë, nëse të thot dikush këtë gjë, do të thot që ai vërtet po e vlerëson problemin tën, vlerëson personal personin tën ose personalitetin tën, edhe ai do vërtet të ndihmoj. Nuk është se po të bën dalje, nuk është se po sillet keq me ty, nuk është se mbase në, në atë moment për shembull ai është në kulmin e punës edhe ti i kërkon një nder dhe ai thot një nder, një problem një gjë dhe ai thot, "Hey, shikoj se s'kam kohë tash të më marr më këtë, po merrem me këtë gjë." Do thot që ai është totalisht i fokusuar aty, ti mos e merr si një gjë e keqe ose prof profesionale, personale, por merre si diçka, e ky që ka vërtet një njerëz shumë ky që ka tamam mik, ky që ka vërtet miku mirë, sepse do që të fokusohet te problemi im dhe pastaj të më thotë për zgjidhje. Kështu që nëse ti mendon që ky është njëri i keq, ky është harbut është ta ngërlik, dhe të me lanë takim të, të shi me falë për ty, apo dhe të me lanë takim të, të shi me, me zhjith problemin, e? Kjo është çështje mendësie, pra është mindset. Ky personi që po ta thot mund të jetë vllai jot, mund të jetë miku jot, mund të jetë shoku ngushtë, mund të jetë burri, gruaja, mund të jetë kolegu, shefi, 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 gjithë pronarët e kanë këtë problem. Është çështje që ky pronar, ky shefi që ti po ta thot këtë gjë, apo ky burri, apo ky gruaja, apo kushdo që po ta thot këtë gjë, mindsetin e ka që shiko, unë e vlerësoj problemin tënd, mendoj që ky problem është gjë serioze për tu marrë, që se fëmijet e tu nuk po pashkojnë shkollë mirë, është vërtet problem serios kjo. Do të ulemi të diskutojnë këtë qa problemi ka, do të futemi thellë problemi. Jo të shofim në si përfaqe. Ky personi ka këtë mentaliteti, pra ka këtë mindsetin që shiko, hajde ulemi edhe ta marim seriosisht këtë punë, se të është problem serios. Nuk është një problem kështu, ej, humi Milani, si t'ja bëndë është të humi Milani. Po, mirë, okej, okay, Milani, flasim gjithë ditë, bëndë që nuk ka nevoj me lanë orarë, Milani. Ama, kër vjen puna për problemet personale, apo problemet e biznesit, më më pëlqen shumë shpreja, kër fjasim për biznes, bëhem i serios. Nuk mund të thasëm do të për biznes, në qoftë se nuk kam kushtet e dura, nuk kam ambientin e dur, nuk kam kohën, nuk kam fokusit. Si mund të thasëm për shitjet, apo si mund të thasëm për miku stafi, apo po kërkoj staf, në qoftë se jam në parti. Aty tuk e pi, tuk e bo gëllat, e... janë... No, No, asti, në qoftë se është një person që po merët me këtë gjë në parti, ok, shumë mirë, aji mund të bëjë shumë mirë, por në qoftë se ti mendon që është një problem i cili, pra, nuk po merimi me ty, ti mendon si duash. Gjithë është e ashtë që, kur dikush të thotë këtë gjë, mindsetin, aji e ka që po të merë shumë serëzisht dhe po e vlerëson punën tënde. ndë. Aji po të vlerëson ty, personalitetin të dhe mbi të gjitha problemin të. A i po të vlerëson të shumë. Okej? Okay? Nëse kjo teknik të pëlqeu dhe mendon që të apërdor është të teknik komunikimi në mardhënje që ti keme të, të tjerët, dhe vërtet, kjo teknik ty të nëmihmoj që të përmisosh diçka në jetën tënde, të ndë, të prest të më shkruash në Whatsapp, edhe të më thuash që hejër er, mi e shikohu në provovak të dhe më funksionoj, kjo për efekt të radh parë për të tjerët, të cilët të marrin shembullin tënd, mund të komentosh më poshtë ose mund të më shkruash direkt në WhatsApp, por të tjerët të marrin ë uh, mësim nga ty që ti e përdore dhe ti kontribove tek të tjerët në mënyrë që të përmirësojnë komunikimin, por nga ana tjetër, uh, kjo do të ishte edhe një feedback për mua në mënyrë që unë të kuptoj që këto që po them janë gjëra që funksionojnë edhe që janë gjëra që janë të vërteta. Ok? Të pres, të përshkruar është në Whatsapp, në numërin i cili është i shkruar më poshtë, ose mund të thjeshtë komentosh më poshtë. Të përshëndesë.